i institucioneve tona komunikim me bashkinë ndërkombëtare për një alarm. Po, ama me bashkinë ndërkombëtare dush mi bo në format e tjera takimet edhe bashkë pse është, bashkë në shtab, pse është reziku shumë i madhë, nuk gudzon te me shpërdori informatën tu e përmenë gjithë dhe ditë. Bashkë dush mi arrujt veçantin qështjes edhe konfidencialitetin qështjeve. Kjo është tem e ndishme, nuk mund është me e përdorë si kurse cilën tem tjetër. Është një përpjekje e institucionave tona dhe vullnet i qytetarëve tonë me u antarësu në institucionet e sigurisë, institucionet ndërkombëtare si që është NATO. Tu e pasë parasysh që e kemë Serbinë si një shpate demokleve që në rrinë gjithë kohës mi kry dhe kjo diskurs për luften është një apel, një kushtrim për bashkinë ndërkombëtare që pranëna në gjirën e juvë, sepse jemi në një situatë kufitare. Dhe nuk e përjetoj si një diskurs fushate, mund tjetë në marginat e saje, po nuk e shokrë këpët si një përpjekje me materializu në elektoralisht. Po pastaj për të antasuar në NATO janë disa hapa që duhet përmbushë, disa kushte. Po, është qartë, po dinamikat geopolitike e diktojnë një urgjensë matë madhe dhe me kjo apeli që me procedu ma shpejtë dhe tazom prej kohësh, prej luftës e parë balkanike dhe e karakterizën një farë mardhonja acaruse Rusin, më falë, një Turqin dhe Greqin. Po, momentin që jenë ba të dy shtete antare të NATO-s e ka pa mundësu një konflikt që ka qenë latent. Qka kur Serbia nuk dëshiron të bëhet antare NATO-s, qka kur Serbia vazhdon tjetë një farë partnere Rusis dhe e kemi këtu në fshinë. Dhe ne e kemi, si që patëm edhe ambasadorin Amerikan në intervjistën këtu, në këtë studio javën e kaluar, i cili tha për atë ne po themi që marveshja duhet të zbatohet nga Kosova, se në këtë mënyrë i hapet Kosovës rruga drejt antarësimit të organizata o përfshi edhe NATO. Unë e besoj që në këtë rimërin dhe në këto aventurat dhe në këtë fashizmin e Serbisë ka lujtë rëlle dhe qasja e ambasadorit Amerikan në Beograd, i cildi ndonë se disa levizet i jenë pa në kuadrë të përpikjes me dhe atashu Serbin prej tutelës Rusis, me gjitha të aje ka të i kalu rubikonin kushtimishtëm, duke i mbajt iso Serbis dhe duke e stimulu një farë fashizmit të tyre. Si dhe mësë në raport me Shqipërë. Ambasadori Amerikan në Beograd ka stimuluar fashizmin sërë. Duke e mbajt isën me deklarata, me qasje. Si për shambullë cilin deklarata? E ka relativizu gjdo sielje, gjdo aktivitet të Serbis që ka qenë në shpërpusje me vlerat evropiane dhe me gjdo aktivitet tjetër që ka përbor rëzik, jo veç për rajonin, por krejt të globin. Labën menoj që një mënyre e til me i diskutu ambasador të Amerikës, po dhe bashkësisë në tërkëmtare në përgjësi, këgja shumë i shërben një farë diskursit që është mundu me relativizun fakt rolin e bashkësisë në tërkëmtare në Kosovë. Na do të gjonë, a i kena ata shmot përfundu me si qështje dhe nuk kem dilema që ka provu pushteti i ri me bosht me hap dilema rëtyne. Na nuk duhet me pas dilema që paktën për arsye strategjike, po edhe mitësore le temi, ne në raport me Amerikën kemi qenë gjithmonë përfitust këti raporti.